smarë stenderuar, lidhe shqiptare prezre, është organizata e parë mbar shqiptare, pa dyshim me rëndësishmja e cila ka pasur karakter politik ushtare e mbar kombëtare. Është themeluar në Prizren me 10 qershor 1878 dhe synimi a qëllimi i saj parësor ka qenë zbatimi i programit politik të rilindjes kombëtare shqiptare. Lidhja shqiptare të Prizrenit, si s'dihet, është themeluar në kushtet e krizës së thellë që përfshin Perandorinë Osmane e cila pas humbjes së luftës me Rusinë dhe principatat e Serbisë dhe të Malit të zi 1876-1878, u detyrua të bëjë shimet e mëdha disa shtete balkanike në dëm të shqiptarëve. Në traktatin e Shën Stefanit, 3 mars 1878, Bulgaria do të fiton të autonomin, ndërsa Shqipëria vazhdon të mbetej në Perandorinë Osmane. Me që shumë treva shqiptare do t'i takonin Bulgarisë, si Kumanova, Kaçaniku, Tetova, Gostivari, Dibra, Kërçova, Struga, Bogradeci, Korça, pastaj Sërbisë, Sandžaku i Nishit, Delnë, Kurshumli, dhe Malit e Zi, Plava, Vucija, Vërmoshi, Boti, Gruda, Kelmeni, Kraja, Anemali, Tivari, Vucini, shqiptarët e indignuar dhe të rrezikuar vendosin që të kundërshtojnë me të gjitha mjetet. Kështu, në këto rrethana, kur po rrezikoheshin trojet dhe identiteti kombëtar, ishte e pashmangshëm edhe reagimi shqiptar. Ata u bashkuan në rrethet kulturore politike në Stamboll, në provincat shqiptare dhe në vende të ndryshme jashtë Shqipërisë, ku jetonin dhe veprojnë. Në Stamboll u kriju Komiteti për mbrojtjen e të drejtave të komësisë shqiptare, të cilin e përbënin intelektualë të shuar shqiptarë, zyrtarë dhe të tjerë, pa dallim feje duke përfshirë musliman e të krishterë, ortodoks e katolik. Nga të 4 vilajete shqiptare, ndër personalitetet e shuara të këtij komiteti, vlen të përmendim Abdul dhe Sami Frashin, Pashko Vasin, Konstantin Kristofoidhin, Jani Vreton, Ymer Prizrenin, Zia Prishtinën, Ahmet Koronicën, Mihail Hariton, Ilias Pash Dibrën, Mehmet Alivrionin, Sejt Toptanin, Mustafa Vlorën, Manet Tahirin e të tjerë. Komiteti Istanbulli kishte vendosur si qëllim kryesor integrimin dhe bashkimin e të gjitha trojës shqiptare mbrenda Perandorisë Osmane. Kështu me ndisme ti, me 10 qershor 1878, në Prizren u tubuan një pjesë dhe legatve nga disa krajina shqiptare për të ngritur platformë si përgjegjen dhe vendimeve të traktatit të Shën Stefanit. Delegatet e Shkodrës s'ka mujtë marë për shkak të diverzionet që ka bo Valeu i Shkodrës dhe pëngjesit që ka bo atyri. Ata miratu një idejnë për të formuar një beslidhët përgjithshme me karakter politik dhe ushtarak. Pashko Vasa perceptoj dhe propagandoj idejnë e një lirije e cila si pas ti do të jetë një loj të ri dhe një shkallë me të lartë populore në bashkë shqiptare. Kështu ajë do të jetë njerin dhe ideatorët e parë në mos më i pari i lirës në bashkë shqiptare, i cili ka skicuar një projekt konkret për organizimin e beslidhës e përgjithshme me karakter politik dhe ushtarak. Kuvendi themelues i lidhës shqiptare të Prizrenit vazhdoi punimet me 17 qershor 1878. Në të morën pjesë përfaqësues të gjitha krajinave shqiptare, pa marrë parasysh përkatësinë e tyre fetare. Pashko Vasa ka shkruar se të gjitha rrethet e Shqipërisë kishin dërguar delegatet e vetë në kuvendin e Prizrenit dhe ata kanë folur në emër të popullit shqiptar. Edhe historiani turk Süleyman Külçe e thotë se pjesëmarrës në kuvendin themelues të lidhës shqiptare të Prizrenit gjithsej ishin në fillim o fjala 43 delegat, 38 musliman dhe 5 të krishterë.